A e kujtohet marrëveshja e injoruar, e lënë anash dhe pa nënshkruar nga ministri i Fakt, Vitia. arsëtimi i qeverisë ka qenë që nuk ka pas fare marrëveshje. Ka qenë një para marrëveshje, një negocim mes ministrit Zema në atë kohë me Pfizer, po këta qëllimisht nuk e kanë trajtuar atë marrëveshje, sepse ka qenë një ministrit para prakë dhe nuk e marrë me të, e kanë injoruar dhe i kanë kalu gjitha afatet dhe pastaj Pfizer thotë po shikoj diku tjetër. Do të thonë këto janë ato inatet e kësaj qeverie që për inati temere le vdes i mbir. Do thonë ata për inati të Zemajt, si ministri i kalushëm, e kanë lënë me vujt popullin pa vaksina. Dhe tashi, derisa kanë fillu procedurat e reja, derisa është jenë arritë marrëveshje të reja, derisa është bë liferimi, derisa fillon shpërndarja, është gjithçka kohë. Ne sot po flasim i kemi vetëm 2% të popullit të vaksinum, po vaksin quhet kur i merr dy dy dozat. dozat. Ne sot i kemi vetëm 2% të popullit me dy dozat. Tanë që s'ka filluar akoma vaksinimi masë? Jo, po përgatitën me fillu. Tu është s'ka përgatitje. Po ta përgatitjen për me bë një vaksinim masiv që kanë nevojë për infermier, shkojnë edhe i largojnë, nuk ja vazhdojnë kontratat 360 infermierëve. Kohën kur tash po paralajmërojnë që do të ketë një angazhim vaksinim masiv punë të madhe, ta largojnë 360 infermierë që kanë qenë të kontraktuar dhe pa që ka pas. Po mira, kemi nevojë, po flasim për vaksinim masiv.